Shih punën tate s'po të bëj asgjë. Shpirt. Nuk po të bëj asgjë. Qëllimi është i pastër. Nuk po të bëj asgjë. Asnjë gjë kam marrë për veten time. Po, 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 qëllimi. Kam marrë, kam marrë siç erdha ditën e parë këtu. Po, e di. Kam marrë veten qatë. Okej. Kam marrë për familjen time dhe për veten time. Me dal me dinjitet nga këtu jo ashtu si dola. Jemi të qartë bashkë, kaq. Vetëm kaq, nuk kam asgjë me ty. Dua thjesht veten time, nuk është se nuk du ty. Kaq. Kënd e don? Du veten time të parën. Dua të du veten time të parën, të dal me kokën lart. Se nuk jam unë ashtu. A po sheh sa mirë po fol. Kaq. Që të thesha, veten o Egli. Po, faleminderit. Ne, ende. Tani që po e bëj këtë gjë po të shqetëson, s'po më lë rehat. Jo, po të ora. Po nuk po më lën rehat. Po të ora. Nuk po më lën rehat, jo. Jo, hiç. Po të ora rehat o vëlla. Po nëse do situatë me mua, hajde se ta jap prap situatën. Ta jap prap situatën. Qa kjo e Egli, çfarë situate? Jo, pra se nuk bëhet kështu si po bën ti. Po që more qa ki çfarë situate, more vëlla. Ri pra tash se është e ulët, mos e bëj këtë gjë. Gjithçka është e ulët, gjithçka është për ty e ulët. Kjo që bën është e ulët, kjo që bën është e ulët. Gjithçka është e ulët për ty. Po, ashtu si i bën ti ashtu janë. Gjithçka është e ulët për ty. E di. Po. Gjithçka është e ulët për ty. gjithçka. A di pse është e ulët gjithçka për ty? Që qa do që bëj unë, a di pse? Se ti je pa gabime, ti je maj perfekti, ti s'ki faj hiç, veç unë këtë fajet i kam. E vërtet është. Krejt e vërtet Po, valla, e vërtet. Faleminderit. E vërtet. Shumë e vërtet.